tashmësh me analizuar dhe tjera. Do të thonë, nuk është e kundërt krejtësisht qytetarët presin ndryshime të mëdha. Do të thonë, nuk presin nga këto dy javë, Juve nuk ka dukur që tash çdo ditë është një skandal i vogël apo i madh. Sot e kemi pas skandalin e Grimit me kryetarin e Kosovës, që ju jep shembull të keq trive, qysh duhet me, si më thonë, me trajtu veten. Nuk ka pas rast tillë përpara, domethënë skandalit Grimit. Ka shku ka bo Grim te Selma, e ka postu atë Grim, favor për favor për favor, ajo thotë ka bo fal, po çka i jep mrapa vjo sa Osmanem. Kupton se kjo është komunikimi. Se skandal kjo. Se skandal është, se çka ata Grimi era të tjerë, domethënë, çka bojnë ata? A duan edhe ata me shku mi jep fal në shërbim kryetarës së Kosovës? Domethënë, këto probleme edhe ka listë të veçantë. Qysh pranon dhuratat prej kryetarit apo kryetarës të Kosovës? Nuk mundesh me pranu dhurata si person publik në këtë pozitë të kryetarit të Kosovës. Po kjo si duke nuk e din atë punë. Hala nuk e din. Edhe çdo ditë ka një skandal të vogël apo të madh, nuk ka që s'ka. Edhe kjo është e keqe për qytetarët të Kosovës, se me të vërtet kanë prit standard të ri të qeverisjes. Ky është shkaku pse e kanë votu. Mirë, por kjo është komplet shumë minore, zoti. Jo, nuk është minore. Është minore. Jo, është komunikim publik, nuk është minore se po flasim për dy javë. Është minore. Rritja e Kosovës e këqyrin, nuk është minore. Nuk është minore as pak. Nuk shkakton dëm. Trump kishton është minore. Po. Jo, Trump kishton është minore, po nuk është minore. E para nuk është minore. Nëse del kryetaria e Kosovës në një fotografi me një grimere, nuk është minore. Ky është personi kryesor që u dheqë vendin, është, a më kuptani, qka do që i bënë, sot Vjosa Osmani nuk është minore, veç të kry. Edhe kryetarja e kaluar e Kosovës ka bërë fotografi me... Po, sakt, edhe ajo tha, nuk është kryetarja e parë që ja kom bërë këtë punë. Po, e thonë, po, e qartë, mirë po, na po flasim për një... Unë prita mos po thunë një skandal, një me skandal. Një sekund, na po flasim për një qift politikanësh, që zgjedhjet i kanë fitu të thonë popullin atë din neve qëfare jemi. Kuptan, populli nuk ka pritë që këta janë qështu. Dhe me dhënë, tash këta kur vinë për shtetë, thëmë, po ka dalë, na jemi qështu. Se nuk ka pas një program qartë politikë që ka janë tek janë. Dhe me dhënë, nuk është puna që është kry gjithë që ka me faktin që kjo levizje i ka fitu zgjedhjet. Qka tjetër ka dalë keqë, si pas ju e? Po e parë.